Lirim Mehmetit ja kishin nalë tagjien t'ish çu prom i kish sakatu opozitën. Apo do milioner, apo do në Dubai, anena, knena, veç ngone, këta që analista që paguhen me pare, momentin që jav nalë tagjien ose veç pak një javë ditë me bo me ja vanu, këta të sakatojnë. Veç ngone shka kish thonë se që kanë standard të lartë të jetesës, Ngo. nuk kanë probleme dhe nuk janë të lidhur me ideale. Këta janë njerëz që në politikë janë për prestigj, jo për mundim. S'kan kauzë. Edhe s'kan kauzë, edhe këta ka, janë fut në politikë kur kopshti ka qenë veç me marr. Veç me marr. Kur ka ndru stina, edhe këta o dash me mjell. Këta nuk janë gati, as nuk dinë me bo atë punë. Ngone, Këta, po, këta, veç pak, këta, veç pak, a ba veç pak, po, e, as nuk po foli, as për s'ka kuptim. Këta janë njerëz, ngan pak. Këta ngone, janë ngone. njerëz që paret i kanë, rahatin e kanë, komoditetin e kanë. A di veç edhe çka dojnë këta? Mos më thonë ju jeni me Serbinë. Dhe sipas tyne, rruga më e shkurt te qaj status është mu bo me Albin Kurtin, se këta tashmë kanë bind veten që ky nuk mpushtet. Fatkeqësisht, fatkeqësisht, këta janë frigacak, edhe këta janë njerëz që nuk e shtin lëkurën lojë. Çka do që ndodhë në Kosovë, Memli Krasniqit edhe Lumir Abdixhikut nuk ju ndron gjendja, janë milioner. Ngone, Këta opozitë. dojnë me kohën politik, potencialisht mu bo kryeministër. Vetëm vëlla që janë milionerë Këta nuk këta. janë njerëz, këta nuk janë njerëz që dalin në rrugë. Këta nuk dojnë mu lëndu, këta nuk dojnë me cenu familja. Pse mër Kastriot ma na shojnë militantat neve ma shumë se Uranin, se Memlin, E se qartë, Lumirin? jo, Pse? e qartë kjo, Pse? se Na e kem, na e nuk kem është veten vetëm, jo, në nuk lojë. është vetëm kjo Ata kauzë, nuk ka e shumë kanë, ata kauza nuk e, tjera veç që pak, mund veç të pak. Këta janë gjenerata e politikanëve që nuk kanë ditë me arsyetu partinë e vet as kur e ka bo pavarësinë. Nuk kanë ditë me arsyetu partinë e vet as kur ka marrë njohje. Sepse këta nuk janë njerëz që janë hinë politik, se janë lidh as emocionalisht, as shpirtnisht, as patriotikisht. Këta janë karrierista. Edhe janë frikacak, edhe janë plot se nga, se kur nuk e ki A, për një kur me, t'i nalë pare të shqyre, shka bën? Këta për mos mu tut, do të me pas për një me, e nuk e ka asnjë. Cilat ish dash me qenë Asnjë, veprimet hiç e nuk e ka për tyne? një me. Asnjë, do Cilat ish s'kisha dash më me bo. qenë veprimet e tyne? Sepse Albin Kurti, qoftë e ka pas gabim, edhe e ka gabim, po Albin Kurti i ka bind njerëz që shkryhet në rrugë për atë punë. Këta nuk dalin kë... Kur është konferenca e fundit e jashtëzakonshme për media e Ngoni Memlit ose bre, Lumirit? patriotët. Kur? Që ish Kur? dash me dalë në rrugë? A dun Kur ta nalë skandali? tagjien A për dun jaj, skandali se që Fato Bici ka naza këta. shumë një popull me krejt a guxofte me përmend. A po thu që ish dash me dalë në rrugë këta? Këta janë frikacak. Këta do të me shku në shtëpi. A po thu Këta që veç ish dash me se dalë në këta rrugë? diçka po bojnë. Jo, s- Këta edhe e kanë uzurpu hapësirën opozitare. Jo, që kjo është kollaj me Edhe thonë nuk bojnë opozitë. Po dush mi kallzu çfarë Edhe do të kanë uzurpu hapësirën opozitare, nuk bojnë opozitë. E para me bre ti nga. Ngo. Këta janë njerëz që supozojnë që nëse kritikon Albin Kurtin, Albin Kurti rritet. A e din mër sa i padijshëm do të me kohë me mendu kështu. Se këta mendojnë që në trunin e njerëzve është e E, po, po, blindume se ku Albin kemi Kurti rrinë. fiton gjithçysh, se tek ta është e blindume. Për që ta tuten. Po qysh? Tuten se ai don me shku në shtëpi dhe mos me menu më për politikë. Cilat kishin Mos me me qenë menu. veprimet e tyne për me rrëzuar Që Albin shtë Kurtin me që shku shtë në me shtëpi? dalë në për diskoteka, me shetit. O zotni, Uran Ismaili, para me në ti. Njeri i dytë në parti, preokupimin bazik e ka fabrikën e çokoladave. Opa. A e dini ju që Uran Ismaili ka fabrikë çokoladave? Shet çokoladë? Edhe çka me bo? A është më kat me shet A është më çokoladë? kat? A dini që paska dhe fabrikë çokoladës. Memli fabrikë bitcoinit. Lumniri fabrikë të pampersit. Këtë milionera ishin në burë. Nëse nu na s'pe thojmë na të vetëvendosës, ta pe thojnë vetë është, se këtine e ka nalë tagjien të ngrati se që 4 vjet e kanë pagu se tash vaktin e zgjedhjeve për me pak problem se kanë harxhua nena dhe knena se ne kanë pagu me, roj, me rregull, tash quhet ky edhe i shon krejt. Kur je analist me pare, që të punë kemi bon, s'kemi bon tjetër sen. Ama për milionera që janë, e kena ditë edhe pa thonë ky, a din, po është me rëndësi që këta vetë me thonë, se ky vazhdon hala të i shoh ata, ngone, ngone, hala, hala. Absolutisht nuk është mëkat. Edhe Po nuk- çka, po tu Po më shqetësim e mos ka më ai sasinë e çokoladave që shitet Jo, në lokale. Ah, Ai e ka për ai qetësim. sasinë ti Ai e ka shqetësim edhe jetën, Edhe jetën, Po, edhe jetën Po. e para, Edhe jetën. edhe qytetarin Ka apo. dhënë sakrificën e fundit. politike të Memli Krasniqit dhe Turan Ismailit. Një, edhe të Lumir Abdixhikut. Hajt një. Hajt veç një. Kur e ke pasur të sakrifiku? Kur për ta njerëz thonë ballash? Kur thonë? Kur Azat Mi ka nxënë si mu, kur është konferenca e fundit për media e Lumir Abdixhikut që del thot mjaft është mjaft kjo Ti, kur? a konferenca sakrifica? Kur? O konferenca sakrifica vinë në studio të A e din zotëri Pjesë se e sot Edhe të japin intervistë ekskluzive. A e din ti, a e din ti veç pak. A e din ti, a e din ti që Mickoski, që që i ka fitu zgjedhjet në Maqedoni. Tri konferencë për 4 vjet ama boj, ka tri konferenca i ka majt mjaft Mjaft. dillën gjithçysh. Ku s'kish tema ja fut ke, sa i ke kanë të lënë. Ka shpik tema. A e din ti që opozitari aktual Manzi, për ditë konferenca për shtyp man. Për ditë. Edhe në A e Serbi. din, e par, ti para menoje që, që këta janë qasi, sa që edhe kur ju nxjerr skandale kundër kandidatëve të tyne, këta thojnë, e ke rrit, na i hupe zgjedhjet. Se këta, me, e, këta janë të vetmit politikanë në botë thonë, a? që menojnë që dikush ja A e të hup, thonë qështu, a? Kështu, edhe thojnë, edhe thojnë, ja hup edhe ja fiton zgjedhjet politik e, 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 gazetare, para mendoj. Edhe e nga janë komplet të amnistum për media. A e dini që na unë besoj me të Qyre, drejtë, qyre. krejt energjinë e kemi shpenzu tu u marrë me Albin Kurtin. Marrë me Albin. Për shkak të fuqisë tij politike, e këta Veç një kum kuptu, sa ma shumë që për mirën ta me Albin Kurtin, ai pi injoran. Sa ma shumë që pi injoran, këta veç për dëm shtimës është ka i ban, se tjetër sen, qysh janë qartë këta të pagum se këta po shihen në momentin që janë nal rrugën, këta qartën, këta qajnë, ta nuk e kanë gole kush është Albini, kush është ai Ramushe, kush është Thaçi, kush është ai. Jo, këta janë simpatizues e një partie që paguhen me pare edhe marrin plan programin, shka kanë me folë për çdo natë. Po kur jam nal ta gjihen, këta t'i qesin zezat në ledin që mos vet. Se ky hala vazhdon ky. Oho, të padishëm kanë menu që ngone. me absolutizëm na nuk duhet më marrë me ta. Problemi me ta e din ku është. Edhe okupojnë hapësirë opozitare, edhe nuk bojnë opozitë. Ta janë dështak, o vlla, për që ta Dështak. tush. Kur që të dosh sonte, Rama boja, Kishto për qatë. Këta janë dështak. Ky vetë e pranon, a din. A 5 vjet ka shkarku gur për mi Albinin, tash del thet, jo, pa apet Albini ma i mirë se këta, se këta janë këtë dështak. Çka me bon juve opozitë, burr? S'po di edhe me dasht me nimu, s'po muna, burr. Edhe me dasht, me a dhonë një shtyme, badihava, se dështak jeni. Pe thoni edhe vetë tash, s'pe tham unë, pe thoni ju. Kur e kum thonë unë e u mshashi, tash pe thoni vetë, tash a doni mu msha apet a? Shka me bo? Dështaka jeni. Rrnoft Albin Kurti.